Në kuadër të masave për parandalimin e gripit sezonal, prej fillimit të muajit tetor në Lezhë po vijon vaksinimi popullatës. Të gjithë qytetarët, veçanërisht ata në grupe më të rrezikuara, si të moshuarit, gratë, fëmijët dhe ata me sëmundje kronike, ftohen të bëjnë vaksinën e gripit në qendra shëndetësore të qytetit dhe fshatrave. Drejtoresha e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Lezhë, Zoi Zefaj, ju kërkon qytetarëve që ju drejtohen qendrave shëndetësore për të vaksinuar. Sezoni i gripit fillon që në muajin tetor sezonal gripi stinor, që në fund të shtatorit kemi marrë vaksinën nga Instituti Shëndetit Publik, vaksinë sigurt, ka interes nga komuniteti për të vaksinuar. Në këtë lloj vaksine duhet vaksinohen stafet mjekësore, vaksinohen fëmijët, vaksinohen personat me imunitet të dobët, vaksinohen personat të smur kronik, gratë shtatzana, lehonat, mosha mbi 65 vjeç. Normalisht ka interes për këtë vaksinë. Numri i vaksinave që ka ardhur është rreth 6000 vaksina. Gjithsesi, vaksina ka mjaftueshëm. Mund vinë të vaksinohen të gjithë sipas kërkesës që mund të kenë, të gjithë grup mosha që i takon që të vaksinohen me këtë vaksinë. Faktikisht procesi është shumë i rëndësishëm, ka filluar në kohë pasi që të krijohet imunitet me këtë vaksinë duhen rreth 2 javë. Kështu që duke fillu që nga funi shtatori, dërë tani normalisht jemi fiks në kohën e duhur për të vaksinuar. Dërë tani në Lezhë, kanë arritur 6000 vaksina, të cilat janë një hap i rëndësishëm për të mbrojtur nga gripi dhe për të kontribuar në mbrojtjen e shëndetit të komunitetit.